nuk janë nisur nga Irani, po janë nisur nga Izraeli. Dije kjo, po. E dije këtë? Po, e dije se... Se s'ma thesë, unë dije mësava. Po... Po qatë dhe për parë këta se këta s'lenas ku me e fillu. Po jo më burë. Se lakë të vërë. Mendohet. Në fakt duhet jetë sigur. Jo, unë nga një, si më them, nga një Amerikane e gjova këtë, ekspert i ushtrisë dhe shpjegon të rrugtimin e kësaj, thoshte këto kanë ardhur nga Izraeli. Është moment interesant, sepse sa pa u dha paqa këta silanas 10 minuta i shujtë një 300 në ca vetë aty. Janë... E di se është problemi tani është si puna e njeriut. I ke vënë re ata fëmijët e vegjël, për shembull, me ca prindër që të hysh në dru, që si ku luajnë edhe ta ki gjynë shpull. Këta po t'i lesh të rritën, e të vazhdojnë me të njëjtën gjë, këta të marrin qafë. Nuk e di më tonë. Bides, kanë qenë shkollë, dhe gjatë pushimit, ne ishim klasë 4. Vite i qunë, si më them, kopësht. Kopësht ishte. Jajna vite neve këtu ke mesi. Dhe çdo pushim, e bini ca qunat më dhej këshu atë, edhe në hytë ndru. Tute me gura, me gjona, po më bërë me gjitha, po këto dy qunat e shëqëronim, këto edhe i thoshim, saj forte, kjo është i forte, kështu. I dite një nga vlezrit e atyre fëmijëve të shkollës, bravo, e erdi aty, bashkë me ata tjerët, edhe kur erdhen këta prapë, se këto vishin një 2-3 ditë. Po s'na lesh në rahat, na prishin dhe ato pushime, sa i vitë gjutë e onë, guron, me qatë kishtë ndorë. Dhe i fusin i të rrafme, këty në dyve ata direkt, edhe këti të voglit, i rrasë një shpull dhe i shken, e i nëzënësi që ishte aty, dhe këtu nuk u panë mo. Jeta përgjithsisht është kjo, dhe çfarë për shumë unë kam vënë... Në dimensione ndryshme po i soj. Po një ta gjë është, sepse është i vetmi shtet që nuk masi lloj përgjegjësi, ishin 60 shtete që donuan paktën këtë pjesën e Libanit. 60 shtete, 60 shtete ne si ishim kurkun. Po nga këto 60 shtete, se është shumë interesant, nga këto 60 shtete, çfarë ne kemi vërdall, plus Britanis, Gjermanis, Spanja doli që në atë sekondi, po Italis, se edhe motra e këti vlajton, e ka këthy atë. Me Letoni, pasaj me të shtetë këshu. Po maje dorën, po... Jam duke bërë gjatajt. Ne mungonim kjo 60 që. As kemi për të ardhë kjo 60 që. Ne dhe kjo. Ne, Argentina dhe Ukraina. Edhe vetë Greqia, edhe vetë Qipro. Qipro, është kjo 60 që. Si ishte sot. Sepse kanë vra dhe një të Komeve të Bashkuar. Me të grupin aty, e ka hongër dhe këtë Komeve të Bashkuara. Edhe këta dënun. Zero neve. Okej, ti vendin, kunë që e ke merak lingun, ti ndërko po flasën. Po. Sa të edhe si lingun. Dhe e vërteta është që edhe vetë Trumpi tha për Libanin që mbaja dorën se nuk po të bëjnë gjej, tha. Mirë po, me sa duket, Netanyahu do të nxjerrë ujë të zi. Jo, problemi këtu është që kjo mund të shojë në një thyrje ta Amerikës, sepse edhe vetë lobet izraelite në Shtetet e Bashkuara, po lexoja tashti që po vjen në emision, nuk jam fort dakord me gjithë këtë qëndrim të Izraelit. Ka disa mendimtarë të tyre që thonë që apo ne ja dalim, mos vetë Amerikën ne ja dalim, sepse derisa bota na urren, atëherë dhe ne po ja kthejmë botës me tjetër monedë. Mirë po mbaj mend që në Gjermani në vitin 39 ka pas qenë njëri që thotë kështu që gjithë bota na urren, atëherë ne do të ata kanë parë po të njëjtën gjë kanë parë në këtë kohë, po. Do t'i kthehemi botës, se bota na urren, ne po ja kthejmë.
Po të rreth bota. Mirë, po ky ishte 8 herë më i madh, se nëse Izraeli ishte 10 miliona, ishte 80 milionë në atë kohë. Dhe një fakt për Izraelin, më falë në të presë. Po pse të ndërpres? Po jo, sepse ka lezet, sepse është 25% janë LGBTQ. Është i fakt. 25 janë ata që shkojnë 50%. Pra, është më pak se shtuti, vazhdo. Okej. Pra, nëse ti i kthehesh botës dhe nuk e atë të madhin nga mbrapa, që rrite ai vllai, po kjo vllai. Masanej ty të lëshohet gjithë shkolla, atëherë ti ke një problem të madh, sepse nuk ja del dot me shkollën. Më kupton? Edhe ndodh ajo që si e thon Berit, qesin fare. Iran dhe një sinagogu në Iran, një skandal i jashtëzakonshëm. Domethënë sepse bëhet fjalë që le fillimin që Iran 170 fëmijëve, një tmerr, por t'i bish dhe sinagogut. Vetë. Ishte në Iran, por ato janë kështu hebrej. Po janë hebrej, po s'janë zionista më po. Sepse në fundit është një kulturë në vete. Hebrejt kanë kulturë, kanë qëshka, i kanë dhonë botës. Ka nga këta që jo e dënojnë, po nuk pajtojnë fare, bile këta janë zërat më të fuqishëm sot. Problemi është që shoqëria izraelite, brenda Izrael, 85%. Në këto thonë këta janë të sëmur fare. Janë çmend, duket se janë çmend. Po më janë çmend, janë identik janë çmend. Se ti të mendosh që mund t'ja dalësh kundra gjithë botës, unë nuk di një histori, një që ja ka dalë kundra gjithë botës. Ishte ky tipi i Gjermanisë në vitin 39, që kishte ushtrin më të mirë në botë. Kombin më prodhimtar në botë, kombin më me kulturë në botë, më të përgatitur fizikisht, psikologjikisht. Absolutisht. Thot ky korrespondent i Zërit Amerikës, Shearer, më duket e ka emrin, ka shkruar një libër ky vërraj, në tret ka qenë korrespondent aty. Dhe thoshte qysh se shikoja, thoshte, të rinë gjerman që stërviteshin, shkonin nëpër kampe, bënin aksione, të shëndetshëm fizikisht, dhe shikoja anglezët të dobët, pinin bira, duhan, me dhëmë të krimbur, thoshte këta nuk i rezistojnë dot fuqisë gjermane. Po dolën nga krahu tjetër, ca tjerë, ca rusët, që i rezistuan edhe i shkuan edhe në Berlin brenda. Prandaj po them që nuk e kuptoj, se më vjen sinqerisht keq, që do vi një moment shumë socialiste që më përpara thonin, okej, ne kur shkojmë në luftë, shkojmë me aleat. Ne aleat, me grekët, me turqit, shkojmë luftë. Ti shkon në luftë me vllajën e madh. Se kështu e konsideron, vlla të madh. Qartë. Mirë, po vjen një moment që edhe vllai i madh i vjen në majtë hundës dhe thotë vrapsh vetëm nuk do me ta pam bojën. Se ndodhen me vëllezërit që janë në një bark nënë. Por mund t'i binë dhe vllai i madh dhe ta thënë dy se vllai i madh i kanë rënë dhomët tani. Çfarë po shikojmë? Këtu ky ka vënë vllain, i kanë rënë dhomët vllait, ja hoqi dhomët vllait. Të ishtë qovi për nej motrë, për nej gjozë, vllai. Dakor nuk jam. Jo. Ala i fort është vllai. Jo, është i fort, po s'është dhe aq. Këtu është problemi, që nuk është dhe aq. Po jo, mosha bën det. Nuk është dhe aq, dhe sidomos me këto lloj politika që po bën, vllai hoqi dhe bashkëfshatarët e vet, domethënë bëhen. Është nga ta vlesë. Po këtë punën e të ambit që sikur po i vë mina bosës më burë, nuk e dua be, nuk e dua NATO. Po prandaj po them, më kuptoj që ky ka filluar në pushk me gjithë. Po, e ka filluar me gjithë. E ke parasysh në një që është trim, edhe jo trim, po do të shtihet si trim.